E për të marrë një opinion eksperti, sigurisht, por edhe për të hedhur dritë mbi detajet e vendimit të një ditë më parë të kolegjit zgjedhor, por edhe rreth asaj çka ndodhte aktualisht në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve me vendimet sidomos ato që kërkojnë shumicë të cilësuar të votës, kemi në studio zotin Klement Zguri, ekspert i çështjeve zgjedhore. Përshëndetje zoti Zguri, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se vjen. 89 zonat e administrimit zgjedhor do të ngrihen nga 66 që kanë qenë deri në 2009-ën, më pak se 100 që i kërkuar nga Partia Demokratike, por më shumë nga ajo çka pretendonte Partia Socialiste, një vendim i drejtë në gjykimin tuaj? Më duhet një herë të shpjegoj për teleshikuesit se çfarë janë zonat e administrimit zgjedhor. Është një territor i cili i përket apo korrespondon me rrethin administrativ, i cili është i përcaktuar sipas ligjit mbi ndarjen territoriale të Republikës së Shqipërisë. Ndërkohë KQZ-ja ka të detyruar, jo vetëm të drejtë, po dhe detyrim, që në rast se plotësohen disa kritere që kanë bënë me numrin e shtetasve, me pandashmërinë e territorit, me vazhdimësinë dhe kompaktësinë, pa bariera gjeografike, me një numër parafërsisht të barabartë të zgjedhësve, por dhe me një mënyrë komunikimi të lirshëm brenda territorit përkatës, KQZ-ja ka të drejtën për të bërë ndarjet e këtyre zonave. Në ligjin e mëparshëm, të pandryshuar, Parlamenti i Shqipërisë kishte ndarë territorin në 66 zona të administrimit zgjedhor. Ndërkohë që vendos kriteret, siç kundër dhe i thash më parë, për rrethet, të cilët janë mbi 60.000 shtetas me të drejtë vote, KQZ-ja ndan në një ose më shumë zona të administrimit zgjedhor. Gjithnjë e përsëris duke ruajtur pandashmërinë e territorit, vazhdimësinë dhe kompaktësinë e tij, numër të paraafër zgjedhësish dhe një mënyrë komunikimi sa më të lirshme brenda këtij territori gjeografik. Ndërkohë që vazhdojnë kritere tjera për bashkitë, të cilat kanë një numër më të madh se 30.000 shtetas me të drejtë vote, por me një kusht të dytë që të jetë në rrethe me mbi 60.000 shtetas me drejtë vote, KQZ-ja bashkinë e bën zonë administrimi zgjedhor më vete. Ndërkohë për bashkitë më dha që janë mbi 80.000 shtetas me të drejtë vote, KQZ-ja është e detyruar, duke ju referuar dhe duke i qëndruar strikt kritereve të ligjit, ta ndajë në një apo më shumë zona zgjedhore. Pra bashkitë e më dha me mbi 80.000 shtetas. Përse kërkohet kjo ndarje? Se më ka bërë përshtypje dhe debati i organizuar në KQZ, por shikoj dhe pas vendimit kolegjit. Zonat administrimit zgjedhor ndahen si të tilla edhe për shkak të funksionit tyre. Pasi komisionet e niveleve dyta, komisionet zonale të administrimit zgjedhor e kanë më të mundur për t'i administruar territoret që janë më të vogla, jo vetëm gjeografikisht, po edhe në numër popullsie. E kanë më të lehtë, janë më të manovrueshme, janë më transparente dhe si rezultat i kësaj rrisin dhe besimin e publikut në këto. Sa janë respektuar këto kritere që ju përmendët zoti Zguri në vendimin e kolegjit zgjedhor ditën e djeshme? Një pyetje shumë e lehtë. Asnjëri nga palët nuk e kundërshton përmbajtjen, produktin. Po çfarë kundërshton? Qoftë Partia Socialiste, qoftë Partia Demokratike, qoftë ekspertët e dy palëve apo analistë të cilët kanë folur në harkun e kësaj kohë që mbas vendimit të deri tani që flasim, nuk kanë kundërshtuar produktin. Partia Socialiste e konsideron te i kalim të ligjit. Çfarë duhet kuptojmë me këtë? Atëherë e para duhet të bëjmë dije, si Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ashtu edhe kolegji zgjedhor, janë ngritur mbi frymën e një marrëveshje reciproke ndërmjet dy partive kryesore. Pra, besoj që jemi në kushtet e një besimi reciprok të palëve. Gjë që nuk reflektohet. Janë të ndërtuara të tilla. Kanë marrë votat maksimale, aqsa rrallë herë ka ndodhur, kështu që në aspektin e besimit nuk mundemi që të vëmë dyshime mbi të dyja institucionet. Ndërkohë, ku shkon kolegj? Dhe ligji e shpreh qartë. Në 145, subjektet zgjedhore, të cilat kanë ankimime, kanë pretendime në raport me vendimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, shkojnë dhe ankimohen në kolegjin zgjedhor. Është ky institucioni i cili
shikon, shikon përputhësmërinë e ligjit me vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Për çfarë bëhet, të themi gjithë kjo zhurmë? Pretendohet se nuk ka vendim. Unë fatmirësisht përmes gazetarëve më ka rënë në dorë vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Është ky. Po. Dhe për të orientuar çfarë është një vendim i institucionit? Po. Është i formës së shkruar, siç kundër dhe e kemi përpara. Ka datën se kur është marrë. Ka objektin se për çfarë. Ka bazën ligjore. Po. Ka pjesën shpjeguese. Dhe në përfundim ka dhe dispozitivin me firmat e anëtarëve. Pra, jemi në kushtet e një vendimi të marrë nga institucioni i KQZ-s. Dhe absolutisht subjektet zgjedhore kishin të gjithë të drejtën që duke qenë të pakënaqura nga ky vendim i shkruar, i cili është i përputhur me kriteret ligjore për atë që quhet vendim, patën drejtën për t'u ankimuar në kolegjin zgjedhor, dhe i cili ka të gjithë detyrimin për të marrë një vendim. Të cilin e mori? Të cilin e mori. Dhe kolegji zgjedhor ka tre mënyra, themi, të shprehuri. Në varësi të momentit, si kundër është ankimimi, kolegji mundet ta refuzoj, mundet të lërë në fuqi vendimin e ekzistus, ose mundet që ta rëzoj. Ta marrin shurtim dhe ta rrëzoj atë. Miratim të pjesëshëm. Megjithatë, vendimi i ditën e parë duket se ka lënë të pakënaqur APAL-ët, sepse edhe Partia Demokratike, pavarësisht se e pranon vendimin, pretendon që duhet të ishin 100 zonat administrimi zgjedhor, sepse në gjykimin e zotit Bylykbashi, sepse ai ka folur realisht për mediat, do të ishte një proces i numërimit të votave shumë i shpejtë dhe shumë i lehtësuar krahasuar me proceset e tjera. Sa qëndron ky argument në këtë rast? Sa lidhet realisht me numrin e ZAZ-ve? Kam predispozitën për t'i besuar administratës Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Jo thjesht për faktin se unë kam qenë për disa vite antar atij komisioni dhe i njoh shumë mirë aftësitë profesionale të administratës KQZ-s, por edhe për faktin se besoj janë subjekte zgjedhore të cilët për shkak të interesave të tyre në proces ndjekin taktika të ndryshme në mënyrë që të përfitojnë ndoshta në mënyrë të padrejtë nga veprimet apo vendimet që marrin institucionet përkatëse. Kjo sa i takon në zonave të administrimit zgjedhor, zoti Zguri, tashmë ato do të jenë 89, vendimi është marrë dhe është padyshimi pa ndryshueshëm. Ndërkohë kanë qenë dy vendimet që duhet merrte Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në këtë filles të punës së tij si një komision i ri, i rinovuar apo jo. Dy vendime kryesore flasim, të cilat kërkonin shumë të cilësuar votas dhe shëdhe që të dy prodhuan jo vetëm debat, por në një farë mënyre edhe ngërçmë, madje në një moment edhe duke tejkaluar afatet ligjore. Në rast se flasim për një zgjedhje me shumicë votash si të KQZ-s ashtu edhe kolegjit të zgjedhor, në rast se flasim për interesat përbashkëta në këtë drejtim, si do të më shpjegoni këtë bllokim që krijohet zoti Zguri? Dhe përse? Çfarë argumentesh keni parë ju të qarta në këtë rast? Qoftë për ndarjen e mandateve, qoftë për ngritjen e ZAZ-ve. Do më duhet të zgjatem pak edhe në pyetjen e parë, për të bërë që teleshikuesit të kuptojnë mirë taktikën në rastin konkret të subjekteve zgjedhore. I njëjti vendim që mori kolegji zgjedhor për këtë rast është marrë në zgjedhjet e 2011-s. Ka qenë kolegji zgjedhor që ka ndërhyrë dhe ka bërë ndarjen e mandateve për njësitë bashkiake të Tiranës, për shkak se në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nuk u arrit korumi i dur prej 5 votash. Dhe të gjithë e dimë, e kemi parasysh atë moment, nuk ka patur asnjë pretendim sepse kolegji zgjedhor në atë moment ndërhyri dhe zgjidhi çështën themel. Pra, dhe kjo është një arsye më shumë që vendimi i fundit i kolegjit zgjedhor për ndarjen e zonave të administrimit zgjedhor ka qenë jo vetëm në përputhje me ligjin, por edhe një praktikë e çarë më parë nga kolegji paraardhës. Pra, besoj është një argument goxha i fortë që rrëzon pretendimin e opozitës duke akuzuar kolegjin zgjedhor për një anshmëri. Ndërkohë, në themi në këto hapa të parë të fillimit përgatitjes procesit zgjedhor, ndeshemi në dy vendime, janë dy vendime të rëndësishme do thosha. Që duhet të merrte. Për fazën e parë më të rëndësishme, normalisht. Për fazën e parë po besoj që vlen edhe për gjithë procesin që i është dashur KQZ-s të merrte.
Fatkeqësisht nuk arritur dot të marr kurumin e dur, dhe them fatkeqësisht se për mua si profesionist janë dy vendime shumë të lehta për të marr. Janë të lehta pasi ka kritere të qarta të përcaktuara në ligj se si duhet të vazhdoj, të themi, apo si duhet të operoj institucioni i KQZ-s për të marrë një vendim të caktuar. Faktisht nuk janë marrë këto vendime lehtësisht, tregon që KQZ në të rast nuk kanë ndjekur procedurat sipas ligjit? Atëherë, nuk e thash këtë dhe nuk pretendoj se është diçka e tillë. KQZ absolutisht kanë ndjekur procedurat dhe kërkesat e ligjit. Në rastin e parë kemi mendarjen e mandateve për çdo qark. Drejtoria e përgjithshme e zyrës qendrore civile ka të drejtë që të sjellë KQZ-s gjithë informacionin e dur që ka të bëjë me shtetasit e regjistruar deri në atë moment. Dhe KQZ-ja mbi këtë numër që korrespondon për çdo qark veçmas bën ndarjen e mandateve. Bën veprimet matematike, themi. Ndërkohë që vendimin përfundimtar final e ka Kuvendi i Shqipërisë. Pra është Kuvendi ai që miraton ndarjen e mandateve për çdo qark. Pra, si do të procedohet nga ky moment ku Partia Demokratike, sikurse dihet, nuk e shfrytëzoi të drejtën e saj për të bërë ankimimin kolegjin zgjedhor për çështjen e mandateve? Çfarë ndodh pas kësaj pike? Cili është hapi i radhës? Si shkohet në Kuvendin e Shqipërisë? Atëherë, ta marrim me radhë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në mbledhjen e tij nuk arriti dot të marrë kurumin, por realisht kemi një material i cili për shkak një vote nuk arriti të plotësohet. Po, të marrë formë ligjore. Subjektet zgjedhore dogjën mundësitë e tyre duke të kaluar afatin për t'u ankimuar në kolegjin zgjedhor. Për mua, me aq sa unë e njoh ligjin dhe nuk është se po i shtoj apo po i heq të drejtën, është Kuvendi i Shqipërisë sovrani i cili do duhet të marrë një vendim përfundimtar në lidhje me ndarjen e mandateve. E ka të përcaktuar me ligj, nuk mundet kërkush t'ja heq këtë drejtë, pra sovraniteti i takon Kuvendit të Shqipërisë. Në këtë rast, dhe pas kështu do të procedohet këtë tutje. Besoj nuk jam unë që vendos, por që Zoti Zguri, ju pyeta pak më parë, nuk më kthyet përgjigje, ka një lloj tendence për të bllokuar punën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ndoshta nuk është realisht një tendencë, por të paktën e tillë na serviret. Subjektet politike, si të pozitës, ashtu edhe të opozitës kanë akses në i proces zgjedhor. Kodi zgjedhor u garanton një gjë të tillë. Apo jo? Është i barabartë ky akses mes pozitës dhe opozitës me kodin e ri zgjedhor dhe në rast se ekziston një lloj garancie e tillë, përse do të nevojitej ngërçja apo bllokimi? Atëherë nga besoj që ka pasur përmirësime nga njëri proces në tjetrin. Dhe palët kanë gjetur një gjuhë përbashkët spaku për infrastrukturën ligjore. Marrveshja e fundit në një komision bipartizan ku palët respektivisht janë marrë vesh dhe kanë vendosur rregullat të përbashkëta. Besoj që jo vetëm në arsyetim, por edhe në atë që është shkruar në ligj, e përcakton qartasi që palët kanë të drejta të barabarta në mënyrën e administrimit të procesit zgjedhor. Janë të baraslarguara nga, themi, nga ajo që do duhet të bëhet dhe të funksionoj. Ka qenë një logjik për të vendosur disa vendime me 5 vota pro. Përse ligjvënësi e ka konsideruar të tillë? Mendoj që për të pasur një bashkëpunim më të mirë ndërmjet forcave politike, subjekteve zgjedhore që konkurrojnë, për të rritur besimin në proces, për ta bërë më transparente gjën. Por të gjitha këto, ndoshta dhe elemente të tjerë, kanë qenë me qëllimin për ta bërë procesin të funksionojë në të gjitha këto që thamë. Dhe produkti i dalë nga zgjedhjet jetë sa më i pranueshëm, jo vetëm nga subjektet zgjedhore, por edhe nga opinioni qofti i qytetarëve, ashtu edhe nga vëzhduesit vendas apo ndërkombëtar. Ndërkohë që kjo është përkthyer keq. Nga ajo që unë vëre, pakica, pra nevoja e 5 votave, është kthyer në pakicë bllokuese. Dhe kjo është për të ardhur keq. Nuk mund ta konsideroj tjetër gjë, kur kam parasysh vendimin e parë për ndarjen e mandateve. Çfarë është kërkuar? KQZ-ja bëri projektin, e solli administrata KQZ-s, e solli në tavolinën në tryezën e antarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, u refuzua për të marrë një informacion, erdhi një informacion i parë, u refuzua përsëri për të marrë një informacion ekstra,
Dhe për mua në momenti i dytë, kur vazhdoj refuzimi dhe kërkua një tjetër informacion, këtu për mua jemi jashtë planit profesional. Po kemi të bëjmë nga edhe me ndikimin politik zoti Zguri, ndërkohë që Partia Socialiste kërkonte një komision hetimor për këtë çështje në parlament, apo jo, e shifni lidhjen besoj? Unë e shikoj lidhjen dhe kjo ma forcon mendimin që zgjidhjet po kërkohen me mjete politike. Pse e them këtë? Ligji, kodi zgjedhor, e përcakton qartë, por shumë qartë, të drejtën dhe detyrimin e KQZ-s për të pasur audit teknicien, për të marrë gjithë këtë informacion të cilën qoftë pjestarët, komisionerët e opozitës në KQZ, por edhe subjekte zgjedhore të opozitës e kërkuan. Kanë detyrimin që jo më vonë se 30 ditë, që do thotë ata që ditën e parë, të dytë dhe tretë mund të përcaktonin rregullat e sjelljes së auditit, të sillin emrat ku nën kryetari dhe kryetarja kanë të drejtën për të përcaktuar një emër si audit teknician. Të drejtë barabartë? Të drejtë barabartë, janë dy audit, njëri i përket opozitës dhe tjetri i përket mazhorancës. A ka më qartë se kaq se sa të flasë ligji? A ka më shumë se kaq të mbrohet e drejta e subjekteve zgjedhore? Dhe kush është kompetenca këtyre? Këta kanë kompetencat barabarta me drejtorin e përgjithshëm të zyrës gjendje civile. Këta futen në drejtorinë e përgjithshme, në regjistrin kombëtar të zyrave të gjendjes civile, shikojnë të gjitha veprimet dhe vendimet që janë marrë, sa në përputhje me ligjin janë dhe të uzimeve qoftë Komisionit Qendror Zgjedhje, po dhe të Ministrisë Përkatëse, kanë të drejtë të shikojnë zyrat e gjendjes civile në përrethe, të marrin gjithë informacionin i dur, dhe sigurisht që kanë të drejtë për këtë informacion të asjellin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, përmes një raporti, ta bëjnë qartë situatën dhe KQZ-ja të marrë vendimet e duhura. Pra fakti që qoftë komisionerët e opozitës, qoftë subjekte zgjedhore të opozitës, nuk kanë mundur të përfitojnë për kësaj drejte, më bën të dyshoj, dhe sigurisht që dyshimet janë forta, që kërkojnë që zgjidhjet t'i gjejmë përmes rrugëve politike. Që për mua, me aq sa unë shoh, dhe besoj që kam një përkthim, besoj korrekt të gjithë për shkak të eksperiencës, po kërkohen bllokime të vendimeve në momentet veçanta, duke përfituar nga vota 5 pro. Janë vendime të tjera në të ardhmen e afër, deri në afërsi të datës së zgjedhjeve të këtij viti zoti Zguri, të cilat do të kërkojnë 5 vota, pra shumicë të cilësuar. Në rast se do të vijohet me këtë lloj politike bllokuese apo krijimi ngërshin Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, do ta shohim si një parantesë të një mos pranueshmërie apo korrekcie të rezultatit të zgjedhjeve, sa mund të ndikojë gjithë debati dhe ngërshi pse edhe shërnaja sepse do të llaqen pasun Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Nuk them se qoftë edhe në mënyrën e perceptimit. Nuk them se kjo lloj situate i bën mirë procesit. Sigurisht që humbet besimin, jo vetëm ndërmjet palëve, po edhe të publikut, krijon një tension të panevojshëm, po e rithem dhe njëherë, thjesht dhe vetëm janë taktikat subjekteve zgjedhore për të përfituar më shumë në raport me vendimet që institucionet do marrin. Ndërkohë që nuk besoj që fati i zgjedhjeve ngelet thjesht dhe vetëm në skelën e partive politike. Unë besoj që administrata do bëjë administrata zgjedhore të gjitha përpjekjet e duhura për të marrë vendime profesionale, korrekte dhe transparente. Opinioni publik sigurisht që do bëj punën e vetë, ndërkohë që kemi edhe vëzhgus, jo vetëm nga organizatat jo qeveritare vendese, por nga ajo që kemi dëgjuar, besoj që do të ketë një mbulim më të madh dhe nga ndërkombëtarët. Kështu që unë shpresoj që procesi do shkojë në shinat e duhura. Ndërkohë më duhet të them që vitet e fundit ka pas një tendencë bllokimi të tillë. Kujtoj 2007-ën, u shtyn zgjedhjet, pra mbasi kishte dalë një dekret nga presidenti i Republikës, u shtyn thjesht vetëm për certifikata. 2009-a pati probleme thjesht vetëm për kutijat, pa pasur asnjë argument, po thjesht ndjesia dua të shikoj që nuk ndodh, asnjë profesionist nuk mund ta thotë si të tillë. 2011-a pati probleme krejt tjera që s'kishte ndodhur. Për 3 muaj komisionerët e njërës pa liken nga sala e mbledhjeve të KQZ-s. KQZ-ja funksionoi vetëm me anëtarët e mazhorancës. Dhe gjitha këto më bëjnë që të hedh hije dyshimi, qofsha unë i gabuar të paktën në rastin konkret, se nuk po ndiqet një rrugë e durë ligjore ashtu siç kundër dhe kërkohet. Subjektet politike, zoti Zguri, janë sa faktorë aq edhe aktuale.